Të nderuar familje dëshmorve, të nderuar invalid dhe veteran të luftës çlirimtare, të nderuar pranishëm. Na duhet ta përsërisim, se dëshmorët janë sintetizmi i vlerave tradicionale të lëvizjes kombëtare, janë mëshirimi i ndjenjave më të pastra të dashurisë e të përkushtimit, janë shpirti i guximit dhe pasioni i dijes. Janë personifikimi i lavdisë spanjolla, janë shpirtra që jetojnë midis nesh dhe janë gojët që kur nuk pushojnë së ligjëruari. Në jetën tonë politike e shoqërore, edhe mund të mos merrim vesh më smiri, edhe mund të grindemi, por në çështjet fundamentale të adveut e të armeson për bashkët, busulla e sigurt orientuese janë varet e dëshmorve tanë të lavdishëm dhe idealit e tyre të pavdekshme. Mund të jetë në krizë gjithçka, po kur idealet fot një fjalë. Sa herë shënojmë për vjetorët e dëshmorve, le të kujtojmë veprën e tyre të madhe për furnizimin tonë në sfidat e rënda. Le të kujtojmë rënjën e tyre për të marrë guximin qytetar e institucional, le të kujtojmë amanetin e tyre për të qenë besnik ndaj tyre, le të kujtojmë përkushtimin deri në vetmëim për të qenë shëmbëllimi i tyre. Dëshmorët janë institucion i përjetshëm i edukimit dhe i frymëzimit të adetar të kombëve dhe të brezave të tyre. Virtytet e dëshmorëve janë burimi më i mirë edukimit dhe i formimit të personalitetit të qytetarit besnik në Lugin, veprimtarit energjik të çështjes së saj dhe luftëtarit të paepur ndërtimit e të paqes. Virtytet janë pasuria më e çmueshme morale, edukative e shpirtërore e këtij populli. Por lavdia çdo virtyti qëndron në zbatimin e tij. Prandaj ne i mbajmë dëshmorët gjallë jo vetëm në kujtimin tonë përjetshëm, por edhe duke i konkretizuar vlerat tona që na i lanë trashëgim. Ne vizitojmë vendrenjet dhe varrezat e dëshmorëve, por një gjë duhet ta kemi qartë, se varrezat e monumentet e dëshmorëve duhet të jenë burim i rrezës lirisë dhe që tjenë të tila. Shoqëria jon duhet përkujdesur më shumë për ngritjen dhe mirëmbajtjen e tyre, sepse ato janë rojet e lirisë sonë. Në vazhdim i prezantojmë dëshmorët e zonës operative të Preshevës. Ibrahim Fejzullau, Arben Ramadani, Niazia Zemi, komandant Mjekra, Qenan Rahimi, Shaban Ukshini, komandant Terri, Sami Ukshini, Qingji, Kastriot Arifi, Bardhyl Osmani, komandant Delta, Hysen Saliu, Shaban Shaini Uki, Agim Alimi, Artan Abazi, komandant Miratoca, Mitat Muskliu, Sedaili Drizi dhe martiri Riza Ibrahimi. Andaj dëruar pranishëm. Andaj dëruar pranishëm, juftoj që me një minutë heshtje të nderojmë gjakun e dëshmorëve, por kjo heshtje le të shërbej edhe për të vëgisht në kokë e për të biseduar pak me vetëm, ku jemi dhe si jemi. Lavdi dëshmorëve të kombit. Në vazhdim ftoj kryetarin e bashkësisë lokale Rahovic, Verbi Rexhepi. Të nderuar qytetarë, të nderuar familje të dëshmorëve, invalidë të luftës dhe veteranë të luftës Preshev me Vejle Vianoc. Më lejoni që në emrin tim personal dhe në emër të bashkësisë lokale Rahovic të përshëndes pari kryetarin e Preshevës, Rakmi Mustafa, përshëndes të gjithë pranishmit të cilët janë këtu dhe të gjithë institucionet nga Preshevë dhe Vianoci. Për të nderuar dhe respektuar gjakën e dëshmorëve, nga ana e bashkisë lokale organizohen aktivitete të ndryshme sportive dhe kulturore. Ne duhet të përulmi para atyre që dhanë jetën për lirinë e vendit. Nderimi më i madh dhe ndjenjat, dashuria dhe gjithçka tjetër tek terranit e kombit ton janë gjaku i dëshmorëve. Çdo shqiptar duhet përulet
para atyre vajzave dhe djeme që me sakrificën e tyre bën që shqiptarët sot të nderojnë në liri. Nder për jetë atyre familjeve të tyre që sot i kanë me më të dashur të tyre, por kanë emrin e mirë që ata lanë për veprën e pavdekshme dhe që realizuan. Lavdi dëshmorëve të kombit, ju falënderit për respekt. Familje dëshmorëve të kombit, ish ushtare komandant të ushtrisë shërimtare Preshev Bujanoce Medvej, invalid të luftës dhe ju gjithë qertë pranishëm nga radhët e shqiptarëve të Rauvicës, Preshevës e më gjërë të Luginës. Po sa qërish do doja të përshëndes moshët e reja, që në mbarimin e luftës ushtrisë shërimtare Preshev Bujanoce Medvej sa po kishin lindur ose akoma nuk kanë lindur. Sepse 14 vite kaluan dhe Rauvica si që ishte martirizuar, si që ishte në top agendën e mbarimit luftës ushtrisë shërimtare Preshev Bujanoce Medvej 14 maj të vitit 2001, po vazhdon akoma më tepër për të dhënë kontributin në lidhje me shënimin e një historie shumë të lëvdishme, plotësisht lëvdishme të shqiptarve në këto troje. Rauvica edukon brezat, ju vetëm në sistemin e arsimit shkollor atë fillor që ka, por po edukon dhe me orë plotësuese dhe me ngjarje duke shënuar dhe duke njohtuar brezët e reja se këtu ka pas një luft për çlirimtare, një luft për çlirimin e këtij populli dhe ran dëshmorët për të mos vdekur kur, ran dëshmorët për të qenë gjithmonë shënuar në faqet më të ndritura të historisë kombi shqiptar, por njëkohësisht duke ngritur
epitetin e familjeve që tani vuajnë në mungesën e tyre në një gjendje fisnikrie. Dhe ju jeni familjet më fisnike të kombit, si që janë njës prej dëshmorve dhe herojve të popullit nga kohërat e Skënderbeut, Gjerte Adem Jashari dhe Bitan këtu në Rauvit. Dhe në këtë drejtim nuk është e letë që ta rrihet epiteti i fisnikrimit të një familje, por në Lugin Preshevës, ju vetëm këta emblema të ushtrisë lindore Preshevë Bojanos Medveç, gjatë tërë historisë kemi dëshmorë të kombit, cilë gjithmonë në përpjekjet e tyre për çlirim përfundimtar. Neve tani politikës dhe institucioneve në kanë lënë një detyrë dhe barë shumë të rëndë për të qetësuar amanetin e tyre. Por politikat slavo-serbe, slavo-maqedonase, sot keq përdorin potencialin më fisnikrus që ka kombi shqiptar në Lugin Preshevës, në Kosovë, në Maqedoni e Gjetiu, kudo që jeton. Duke kriju, duke fabriku për leshje ndërmjet veti dhe pamshirshëm, duke rënu objektet pasurin dhe duke vrar civil të pambrojtur në lagjën e trimave në Kumanov. Po me gjithate, kujtoj se është kohë e fundit që bashkësia ndërkombëtare të vendisohet po nivelin e vitisimit shqiptarve këtu, po të ofroj zgjidhje afatgjate, zgjidhje që krijon stabilitet, zgjidhje që i takon në autoktonis dhe se cili të jetë në vendin e ti zot dhe të zotroj vetë vetën. Unë kujtoj se dhe pasia ndërkombëtare përfundimisht do të jetë në gjendje që për periudhën e ardhshme të hapave të integrimeve euroatlantike të ofroj shqiptarve mbas edhe popujve të tjerë në rajon për zotru dhe sundu se cili vetë vetën. Lavdi dëshmoreve të kombit, lavdi populli shqiptar, roft kombi shqiptar. I shkruaj një dëshmori, një intelektualit, i shkruaj një babaj, një adhëtarit. I shkruaj dhe i drejtohem në altar për ta përshëndetur, i shkruaj vllau tim shqiptar për kohën që po ecëm. Unë njohëm shumë gjatë në robri, shumë gjatë në adhe. Unë njohëm shumë gjatë në beteja, shumë gjatë në atë fole. Ndaj, ti unë ngritë në altar dhe unë ngella vdekur. Ndaj, ti mbetë legendar dhe unë përjet vetëm. Dëshmorët ku nuk vdesin, prore jetojnë. Dëshmorët legend mbesin, dëshmorët liri dhurojnë. Faleminderit. Përshëndetje të gjithë spari familjarët e dëshmorëve invalidët veteranëve të luftës. Përshëndetje dhe prefektin e komunës Zotrin Agmin Mustafën dhe gjithë juve tërë që jeni. Po mirë pëndini knaqësi e cila po e shoh generatat e reja këtu formjerisht dikush po donë të luje me historinë. Historia nuk luhët që kjo vend para 14 vjetëve e ka vendosë të kurse luft ka gjenë. Njerisht tisa individ po endaj edhe popullin edhe gjithdo gjohën. Por ka i nem zonzeza se gjaku i dëshmorve nuk ka hupë korë edhe nuk hupë. Bjerë koha. Por, sa jemi ne të gjallë, babalarte, nonate, vlezrite, dëshmorve, po kemi qefë të përtet me pa, jo përqarje, disa individ, me marë prej këtu e të përshemull, edhe me qunë miratot. E kisha dëshiren edhe une me qunë miratot. Por e ka pruti kushtu se këtu ka kalu 5 km edhe luftu bo. Prandaj, i lusët e njërë të largohen prej ati vendi të cilin e zotrojnë
edhe bojnë këto manevrime se turpa. Pra, lavdi të gjithë dëshmorëve të rënë, prej Skënderbeut e deri te kushtarët dëshmorët e UÇP-MB-s. Ne jemi bitë kësaj toke, me plagë e halle shumë. Lindëm në ditë të stuhishme, e u rritëm në net pa gjumë. Ne jemi bitë këti troli të rahur, nga breshëri dhe shiju. Dhe jetën e donim, s'ka dyshim, për jeta jonë kish një qëllim, që botën të ndryshonim. Dhe mos kujtoni se i doni më pak, vasha tonat bukura, si lullet kuqe. Po ne puthet i këmby me plagë, parqet i këmby me burgje. Jetën e këmby me vdekje. Se dashuria për të tokë, ma e madhe si gjithë shka ishtë. Ajo në bëri që të hudhemi në luftë dhe të mbyllemi në mure që lishë. A keni parë ju shok të vrarë? Hej, shok të fëmëris të vrarë, a i keni parë? E ata pra ishin jeta dhe vdekja, ata që ishin buka dhe vera, ata që ishin fjala urtë të kuvendit, ata që ishin deri, ata që ishin vendi. Oh, ju kishim thënë që s'kthehemi, se janë dëgjuar krisma, se janë bërgjën, se janë hapur varre. Po mos ju besoni krisma vet natës, as kujës në votër, po këtheni kryt nga drita, dhe do të më shini, dhe do të më njini. Hej, se jom Ademi, jom Hamza, Shabani e të mondi. Hej, përdhyli jam më njini, përdhyli jam. Jemi shumë, shumë jemi, dhe shtash emrin lirie kemi. Edhe njëherë betohemi në vujtje tuj, betohemi në gjakun tuaj të derdhur për këtë tokë. Se radhët do t'i shtojmë, luftën do t'a vazhdojmë, dhe do të kthehemi sërish një ditë, kur pranvera do t'ja del në pragë. S'guxon kusht ju zhvaros, toka ime ju ka përtokur heshtja. S'guxon kusht ju shkelmoj, dielli im se turpron veten. Mbi varrin tuaj gjaku im do shkruaj vetëm këngë e krisë, e tëre djeshmja, e sotmja, nesëmja, të gjitha tonat janë. Ndërë dhe janë ata që ikën nga jeta, ikën që t'jetë më e bukur jeta. Dhe po se duam jetën e bukur sot, vrasim edhe njëherë të vrarët, vrasim edhe njëherë jetën. Ki mendjen shok, në çdo hap ki mendjen, ki kujdes. Mos shkelmo dhe unë e tyre me hapin tënd. Ki kujdes, sepse të vrarët s'flejnë, sepse dëgjojnë të vrarët, shohin edhe gjykojnë të vrarët. Prandaj njerëzit këtu si avarin vdekjes, kur i pret një rëndor, lufton me tjetërën, kur ja pret këmbët, i dhe drejtën qjellë. E atëherë nga rend, si plumbi drejt zemrës në padrejtësi. E atëherë, liria rrim pran të vdekurve. E pavdekësia rrim pran liris, duke ngritur për herë më lartë flamurin e kuq me shkap. Sepse Kosova është kryk pushke dhe drit fushë. Fush më dhënja ime, abetarja ime. Kosova është gjaku im që nuk falet. Të nderuara dhe të respektuara familje të dëshmorve, të nderuar invalid veteran të ushtrisë lindore, të nderuar ju të pranishëm,
Sot të bën 14 vite që i përkujtojmë dëshmorët e UÇMB-s të zonës operative të Preshevës. Pikërisht kjo ndodhi te ne, sepse gjatë përfundimit të luftës heroike të Kosovës që e bëri UÇK-ja, si dhe ndërhyrje së NATO-s, forcat paramilitare të Serbisë, që vranë, masakruan dhe s'lan gjë pa bërë në Kosovë, u detyruan të tërhiqen dhe të stacionon edhe në vatrat tona stërgjishore. Me pozicionimin e tyre këtu, tek ne, filluan të likuidon dhe të maltreton në mënyra brutale populata e kësaj ane. Me pamje në këtyre skenarëve dhe ne u detyruan të mobilizohemi dhe të i kapim armët për të i dalë zot vatrave tona. Atëherë, djemët të cilët ishin përgatitur për të dalë për balë, armikut nuk kursien as jetrat e tyre, ku edhe filluan një luft heroike për të cilën u alarmuan edhe kombet e bashkuara, po ashtu edhe bashkësia evropiane. Gjatë zhvillimit të betejave që u bën asaj kohe, mes forcave tona të UÇMB-s dhe forcave militare dhe paramilitare serbe, edhe pse teknikisht dhe ushtrakisht ishim të pabarabart, prap se prap në betejat të cilat u zhvilluan, u treguam të ndenjë për lirin e trojeve tona dhe gjithher i zbrapsim sulmet e tyre. Me pamje në luftës tonë fitimtare, edhe populata e këtyre anëve e ndihet e vetën më të sigurt dhe kishim një përkraje të madhe edhe nga një bashkëpunim të shkëlqyer. Për këtë edhe bashkësia evropiane u bind se me të vërtet ishim duke bërë një luftë mbrojtëse të vatrave tona. Andaj edhe pikrisht bashkësia evropiane e shtiri të filloj bisedimet në mes ushtrisë tonë, qirimtare të UÇMB-s dhe forcëve barbare serbe në fillim të marsit të vitit 2001, ku dhe mbarua në maj të vitit 2001 me marveshjen e cilë o emrua marveshja Konçuelit. Edhe pse u arrit një marveshje edhe ishte garantuar nga bashkësia evropiane, prap se prap nuk u implementua ashtu si që ishte para parë. Për këtë duhet jenë vetëdijshëm edhe politikanë shqiptarë që sot na prinë edhe na udhëheqin institucionet të ndryshme, sepse shumë më pak është duke u zbatuar dhe punuar për atë që ne fituam me sakrificë, mundime dhe gjak. Por le të jesin ndërgjegjen e tyre, sepse një ditë do të flasë vetë historia e këtij populli shqiptar, të këtyre trojeve. Për në fund, lavdi dëshmorëve të kombit dhe qofti përjetshëm kujtimi për ta. Faleminderit. Të nderuar familje të dëshmorëve, invalid të luftës, veteran të ushtrisë shtrimtare për Preshev, Medveç dhe Bujanov, të nderuar përfaqësues të institucioneve të ndryshme, si sekretari i komunës dhe ju gjithë të pranishëm. Jam shumë i nderuar që mu dha fjalën në këtë ditë kaq madhështore për të përfituar dëshmorët të rënë për liri. Historia kombit ton është histori e dëshmorëve të kombit, prandaj dhe ne e kemi për obligim të jetësojmë amanetin e dëshmorëve. Si sot 14 vite më parë, u zhvillua luftë armatosur që kishte qëllimin e bashkimit të trojeve shqiptare. Unë mendoj që kjo ëndër vazhdon edhe më sot. Obligim i çdo shqiptari të ndershëm është që ta jetësoj amanetin e dëshmorëve që sot ne i përkujtojmë. Edhe një herë, për mos ta zgjatur më shumë, falënderoj organizatorët dhe bashkinë lokale në Rovic për organizimin e këtij manifestimi përkujtimor. Lavdi dëshmorëve. Gjatë luftës për shlirimin e komunave me shumicë shqiptare të Luginës e Preshevës dhe bashkimin e tyre me Kosovën, në betejat të ndryshme kanë rënë heroikisht 28 dëshmorë. Që në obura se ju harut kejt vjen këto treva komandant leqin ta që për lukin që zroti vetështi hajde komandant guri se gjilani ka trima nuk jem qërë derit mesin shkit jetima mi ta të mësliju po tret lugina merët së talion e hajde ka lugina ky mal po tret ku je komandant mjekra jam me ju dhe vazmë qka on ja u hekra qo agime shani se po të lyp vatani mere atani ka të zoj që keni zem vjani hajde që në i halat të kohë gjithi me vetja kimi letë njësët marshimi kejt rimat e luginës na kur nuk i arrojna qmirat e se cilin na me zemër i qmojna jom qitar me gjake venit të mu nuk e falit poli trimat jom presheva se këtu
trot Hajri pjane i karamatoci Qo pashmejma im ne shkijet varosni Shaba nuk shikim po na vjen prej gjetës Ma mirë se vera ko ka aroma jetës Preshjeva poli prima, Kosova poli vura I ka që mos t'i seni batut pa tortura Shaba në shahini na vjen karal vizna Bash me komanda deltën, qo ka lukina Da o cilejmoni po vjen ga do pëzini Trimi fort luftës me qe filini Nuk haron luftar tjerë që vajet për lukin Vajet për Kosovë edhe për Shqipni I thirje për kejna, sot po e bojna Ajde mu që kejmë kome për këtë bëngë luftojna Andra jonë ma mollë ke Shqipni atike Amanet i ke me që vend o bas Ti që që ashtu e lype Jom qitar me gjak e venit të Mur nuk e thoni Poli trimat jo presheva Se këtu do me hyshka Qo në mor Bura se trima Poli qitia Mos talon këtë vend o vla Se këtu ka me naurit fmija Falim deri Isha shumë e vogël Në preher të nën lokës Ndëgjova një zë pas ka ndërruar jetë biri nënës. Ndjeva një mërzi, por as gjë s'kuptova. Më thanë se mbeta jetim, e qyshe vogël duart i shtrëngova. Kur u rita filova ta kuptoj, se jam vajza një dëshmori, atëherë lotët filluat më pikojnë. Po kalojnë ditë, po kalojnë muaj, por lotët e mi o babi, Akoma nuk janë larguar. Më ka marë babi, dy të përqafoj. Më ka marë mali, zërin të ndëgjoj. Më mungon shumë, por as kujt nuk i tregoj. Këtë mërzi e vite, me lot po i kujtoj. Më la shumë mërzi o babi, më la në kujtime. Por më e bukur nga ti ishte, krenohu me jetën më i bia ime. Më pyesin shumë veta, se si është jeta pa prind. Dhe unë të gjithë o adhash një kuptim, se jeta pa prind dhe një fëmije jetim, është si bota në shkatrim dhe zoqë të jetër në agim. Kujt i rëfejem për dhëmbjen që kam, doja të tregoja si ndije më babë, që të regoj plagët i shpirtit të vrarë, dhe plagët i shpirtit që shërim nuk kanë. Pa dhe gjoni pak, o popullë, Po në thërret gjaku i dëshmorve, për liri e adhe, të jemi të bashkuar i gjithë popullin bi këtë tokë e këtë dhe. Cili popull fitoj liri pa derdhur gjak djem shtëri? Cili armik barbar u largua pa plum në balë? Historia flet e rëfen, se liria nga pushka vjen, varët e lapidarët u shtuan, o sa dhëmbin plagët, Por t'i kusht nuk lëshon rënkime Eh, moj nën loke Jeta pas ka shumë dalime Mos heshni o popull Por zgjohuni Zgjohuni të gjithë në një zë Thuani se gjaku i të shmorve Maj lullu kuqeve ja një A ka gurje dru në tokën ton Të mos jetë shkuqur me gjak shqiptari A ka ven në trupin tuaj Të mos ketë gjurmë luftetari Gjak i të shmorve Flamur lavdije, gjak heronjësh, yllirije, gjak i tyre, besë e burrit, gjak dëshmorve, lavdi! Trimat e liris, në majt të larta të gurishtës, luftoj trimat e liris, një betim gjithë e kanë dhonë, liri, avdekje, është rruga jonë. Në gjdo anë bjesh këdride, preshevar të gjallë nuk dihen, Janë ushtarët e liris që mbrojnë trojet e Dardanis He, moj preshev, ti shqipja jonë Sot këta trima ti kujtojnë Se me gjak toku në jetën e tash populli vlerën nuk ja detën Po cila nanë, sot mbet pa djonë Që preshevës ja ka falë Gjo ku jua ju bëv dritë për këtë ditë Lokja ju ka rritë E aty ku thërisin malet e liris Ishte mitat musliu trimi liris E aty ku gjëmoj topi e duhia Ishte një azia E aty ku shqiponja dykra zhvaloj Ishte artana bazi Së bashku me shokët e ti
një betim e dhanë, që shka unë e zinë nga këtë trojet ashtu. Ishi shumë trima si këta, Mitat Musliu, Arber Ramadani, Bardhyl Osmani dhe shumë e shumë të tjerë. Po kushdo qotë së është burë dhe shqiptari vërtet, si harrojmë dëshmorët kur për jetë. Lavdi. Ja, o zi, o deri syvet mi, si na morët labidarin, o zi, si u bërë më këtë em, pak të dukë se na lefmi tjetima, pak të dukë se na morët rimat, si u bon viktima, na morët lirin, na morët dashurin, na morët nën dhe baba, motër dhe vëlla. Sa e sa fëmije grana më sakrove, sa e sa trima na i brave, sa e sa dëshmoram për liri, nënës ju vra djali, e përcot të shpia dhe kur që kësën nga mali. Amaniti të parve në vend nuk u shua, duart kryqimi duke qëndruar. O Zot, pse në bëk jo pa drejtësi, pse nuk bëgëzojmë këtë liri? E malkoj atë dit kër në morët labidarin, atë dit në morët kujtimet e vetëme që kishëm, gëzimi unë ishte ai labidar. Aty jetonin trimat, që nuk pyetën fare sa do të vdesin apo do jetojnë, por vetëm morën pushkën që të luftojnë. Dhe Preshevën ta shikojnë në dritë e jo në rësi, dhe lirin ta gëzojnë deri në pafundësi. I dhimbjes krenare, edhe në andër prore, po të shok, ashtu sikur unë të një, me zemër të pastër e fytyrë angjëllore, ty o vëlla që i ngrite vetes përmendore, dhe bisedojmë plot dashuri e mallë, e ti më thua se nuk kam vdekur, endi jam gjallë, po ti gjallë je, dhe dheze krenaren dhe dheze ke mbetur, kujtime ëtë në ne, o vëlla kur s'ke për të tretur, pra ndaj ne nuk qajmë, nuk vajtojmë, as fare fës. Të gjithë jemi krenar, edhe zoqët e marit lusë këndojnë mbi varin tëmë plët lule behar. Se ti u bërë flamur qëndrese, bashkë me lule të parë të majit, se ti u bërë rezë shprese, simboli i dritës së agimit. O vëlla i vuajtës e mjerimit, o vëlla i dhimbjes krenare, o vëlla i këngës legendare, o vëlla, o vëlla, o vëlla. Nëse dëshironi të dini për jetën e dëshmorëve, mos kërkoni në për libra. Aty s'është jeta atyre, aty është Jehona saj. Nëse dëshironi të dini si jetuan dëshmorët, shikoni robrin tuaj. Por nëse dëshironi të dini me sa zjarë dashuruan dëshmorët, mos ndiqni gjurmët e dashurisë të tyre, ato janë flutra që s'ka pendot. Nëse çdo gjë ju intereson të dini për dëshmorët, ecni në rrugën e tyre, aty do të gjeni gjenin e tyre. Unë po dëgjoj për shpëritje, por çfarë po thoni mes vete? Apo bëjmë ne sa duhet për vendin, apo i respektojmë dëshmorët dhe familjet e tyre, veteranët, invalidët e luftës? Për gjinin e keni të lehtë, por mund që të në dëshpruese. Por ne po harrojmë si ishim para 16 viteve, e si jemi sot. Por fal kujt ne po egzojmë këtë liri? Po fal kujt? Mendoni e gjykoni. Rruga është e hapur për të zgjidhim atë drejtën. Ideali i këtyre gjënve duhet të realizohet. Cili është? E dim të gjithë, andaj mos heshti, sepse jemi në vatrat e tona shekullore. Falënderit për durimin, respekt familjes dëshmorëve dhe gjithë luftëtarëve.